u bë Emma dhe vispu pas Sharon edhe njëherë përse ka munguar në fan club Dancing with the Stars. Javën e shkuar vispupa u eliminua nga gara e Dancing with the Stars, siç do zakoni të dielën duhet paraqitej në fan club, por nuk ndodhi kështu. Në momentin e fundit Kiara u shpreh se Visi nuk do të vijë. Braktisja e fan club nga aktori u komentuar gjatë u konsiderua si papërgjegjshmëri kundrejt fansave. Ditën e sotme Pupa ka sqaruar arsyen pse nuk erdhi në program fundjavën e shkuar. Ai shpreh se nuk u ndjen mirë fizikisht dhe kishte të pamundur të vinte në studio. Ai tha se ka shijuar këtë eksperiencë në spektaklin e Dancing with the Stars, por kërcimi me rregulla dhe numri Rimi hapave nuk është për të, pasi është mësuar që të çojë këmbët ku të thot muzika dhe ritmi.